Me këtë përplasje, Ramaneta ja ka ndalë t'i vënd për fund miqët e tyre renegat Doshi Froku, por duke lënë pas tokën e djegur, tokën e djegur të ligjit që u shkel me dy këmbë, ligjit që u shkel me dy këmbë, pasi kryeministri dhe ministri Brendsen bashkëtuan me krimin dhe fshehen për 6 muaj. Tokën e djegur të çdo nënë demokratike që u përdhos nga Ilir Meta, i cili duke përgjigj thirrjes mbar popullit për të dohequr e për të lejuar një jetim besueshëm. Por kjo, miqtë e mi bursat, kjo zonja dhe zotrinj shqiptar që na ndiqni nga mbarvendi, është vetëm lavdije përkohshme e të keqës. Ata mund të kontrollojnë hetimin dhe ta diktojnë, por ata nuk shohin dot vërtetën. Kjo çështje nuk ka për të mbyllur. Ky skandal nuk është punë private e bandave e pushtetit lidhur me to. Kjo është sprova më e madhe për vendin dhe për shqiptarët. Për dyshen Ramaneta, qytetarët nuk ekzistojnë. Dyshja Ramaneta nuk ka sy t'ju shoh, nuk ka vesh t'ju dëgjoj. Dyshja Ramaneta nuk ju kanë hesap. Dyshja Ramaneta nuk i fut në hesap qytetarët, por e ka gabim. E ka shumë gabim se qytetarët janë këmbë, dyrësi është në këmbë, Shqipëria është në këmbë, bashkë me opozitën dhe Partinë Demokratike. Vetëm një bashkim si ky i sotmi, do t'i pres udhën kësaj dyshe zulumi dhe skotës tyre që i ka zënë frymën shqiptarëve. Do t'i pres udhën dyshes Ramaneta që prish shtëpit dhe dyqanet e të pamundurve që mbajnë familjet me to, po lejon gladaçelën e mikut në lehen e plazhit si ky shkurta biçi i korrupsionit të ndyrës. Dyshes Ramaneta, do t'ja presim rrugën, dyshes që fut në burg të papunët, të varfrit, të vëbektit, që s'ka mundësi të paguajnë faturat abuzive dhe lë zonat tëra nërësirë për muaj në rrasë që këtë ndyrës, por furnizon qdo dit, deputetin e tyre debitojnë 205 milion lek, sepse në krye ka një super të korruptuar, si cena i korrupsionit që ka vendin burg dhe janë krye të shesë. Bashkimin, do t'i presë udhën kësaj dyshe, që i thien këmbë e briqë shtetima bazit dhe qytetarëve që s'kan patur kur probleme me ligjin, ndërsa saluton dhe bën orta kri me bandat më të rreziqme në vend. Vetëm ky bashkim, ky bashkim i madh dhe i fuqishëm si sot këtu në Durrës, do t'i presë rrugën metastazave që po çojnë drejt akteve ekstreme vetëfliuse qytetarë tanë. Shpres humbur para arrogancës dhe korrupsionit galopant të zyrave të qeverisë. Vetëm një bashkim i madh si ky në Durrës, si ai 12 marsit në Tiranë dhe në çdo qytet tjetër në ditët e ardhshme për të kulmuar sërish në Tiranë. Vetëm një bashkim kombëtar do t'i hap rrugën e do të mundësoj dekriminalizimin e vërtet që fillon nga koka e përfundon të këmbët e krimit. Dursak, vëzët e motra, zonë dhe zotri, ju jeni në këmbë, shqiptarët janë në këmbë, revolta zemrimi ndjerë nga keqërisja kësaj dyshe, e rritur nga shtimi zulumit kësaj dyshe, është në çdo vatër dhe zgjidhja do të vijë nga revolta e drejtë dhe paqësore e shqiptarëve. Vendi ka nevojë për një ofertë re. Unë ju jap fjalën se Partia Demokratike e ka gati ofertën e re.
А ось Ісус Месіус, він поїж, ведет з батою полю, чудотар ту дурсит, вед мбащі плюс. Оферта ле партиз демократике, дот ульт таксат, дот ульт чмимен енергизет карбулантит, дот кроль венде пуне, оферта ле дот риспагат ве пенсионет, оферта ле дот все ни чевеличен димон, ле ни чевелич годет чутетарет, чутетар че контролой чевелин, ве ле чевели, че димон чутетарет. Të shporim nga zyrat banditët dhe kriminelet që kanë zaptuar administratën dhe njërën vetëm gjuën e dhunës, rrisetin dhe do të sjellim me krye, me të mijët e bive dhe bivave e Durrësit. Ka Durrësi qindra qytetarë të Zotë, të shkolluar me dinitet që do të marrin fatin e qytetit me duar. Ka mira Shqipëria prej bive e bive to, bive tona më të mira, të edukuar, të shkëlqyer rezultatet e tyre, që janë sot mirë prej kohës dhe pushtetit maskarene, por që do të marrin vendin që meritojnë. Me ju dhe me të më të mirë të bive e bive të Shqipërisë do t'i ndalim, për të shërbyer, për të quar Durrësin dhe Shqipërinë në Europë, për të mos ndarur ëndrën tonë, ora e votës po vjen, ora e legalisë po vjen, ora e drejtësisë po vjen, rof Durrësi, rof Shqipëria!